Qindra shqiptar shpenzojnë miliona euro për të trajtuar në spitalet jashtë vendit. Me një buxhet anemik, shëndetësia shqiptare nuk është në gjendje të përballojë të gjitha kostot për ata që vuajnë nga leuqemia, tumoret apo ka nevojë për transplant. Në shumë raste, pacientët janë orvatur nëpër gjykata për të kërkuar shërbimin e mohuar, duke prodhuar fatura dëmshpërblimi që rëndojnë mbi taksapaguesit. A janë paketat shëndetësore të miratuara, një skem që çon para drejt sektorit privat. Në gusht të vitit 2021, Eleni Skënderi, vetëm 13 vjeçe, u përplas nga një kamion teksa kalonte në vijat e bardha në zonën e Astirit. Nevoja forte shpirti. Kamioni kaloi sipër të Mitrës, duke i shkaktuar trauma tepër të rënda me dëmtime serioze në organet e brendshme, shtyllën kurizore dhe legen. Një bombë. Doktori më tha se goca juaj ndodhet në spital, e ka goditur kamionin. Nuk u mendova 2 herë, shkova urgjent e spitalit. Goca ishte shumë keq. Fjala e parë që më tha goca, tha, babi ju dua shumë. Eleni nënshtrohet 2 operacioneve emergjente pranë spitalit të traumës për të mbajtur në jetë. Por, për ndërhyrje në shtyllën kurizore, nuk mund të bëjë gjë për të miturën në Shqipëri. Ajo qëndroi gati 2 muaj në këtë spital, pa mundur do t'i ulnin temperaturën e lartë që kishte gjatë gjithë kohës. Kjo gjendje, jo vetëm që nuk lejonte trajtim të mëtejshëm, por po i rrezikonte seriozisht jetën vajzës. Të gjendur në këtë situatë, mjekët u rekomanduan familjarëve ta dërgonin për trajtim të specializuar jashtë. Ka qenë një situatë shumë e vështirë, ka qenë për një periudhë afro 2 muaj isha aty me një temperaturë shumë të lartë që nuk i zbriste temperatura. Unë i pyeta mjekët dhe më thanë, nëse ke mundësi ta çosh diku jashtë, patjetër që është më mirë. Edmondi, emigrant në Itali, pas aksidentit të Sëbijës, la pas gjithçka. Ato pak para që i kishte kursyer nga emigracioni, u zhdukën gjatë tyre ditëve të vështira. Trajtimi i vajzës jashtë kushtonte $80,000, para që ata nuk ishin mundësi t'i siguronin. Vajza po luftonte me vdekjen dhe kohën. Çdo ditë që kalonte, shtonte rrezikun për jetën. Në këtë situatë, ata kërkuan ndihmë dhe u hap një fushat për mbledhje fondesh. Brenda një jave, mijëra qytetarë dhe emigrant dhuruan nga kursimet e tyre, duke bërë të mundur mbledhjen e shumës që i kërkonte spitali. Na u dha mundësia për një kohë rekord që u mblodh shuma që kishin kërkuar nga spitali ku shkuam në Turqi. Shuma ka qenë $80,000. Eleni u nis në gjendje të rënë drejt një spitali të specializuar në Turqi. Atje mësuan se për shkak të qëndrimit shtrirë për një kohë të gjatë në Tiranë, kishte marrë një infeksion të rëndë në shtyllën kurizore. Ndaj, betejë e parë ishte me infeksionin. Goca ka qenë me mjekim të përditshëm atje, se infeksioni ishte shumë i lartë në pjesën e kurizit dhe nuk i binte temperatura. Pas një periudhe kohë që u bë një ndërhyrje tek pjesa e kurizit, filloi të stabilizohej temperatura. Pasi u stabilizua infeksioni, u nisën një sër ndërhyrjesh të tjera në kockat e legenit dhe shtyllën kurizore. Mrekullia ndodhi. Ndonë se kur iku ishte në zgrip të jetës, më 2 janar 2022, Eleni mund të vinte në Shqipëri me këmbët e saj. Sot vajza ende ka disa vështirësi, por i është rikthyer sërish shkollës, ku qëndron 3 orë çdo ditë.
Iati, Edmondi, e shoqëron çdo mëngjes me një taksi. E pret kur mbaron mësimin dhe sërish me taksi e shon drejt një qendre fizioterapie. Eleni ka bërë një përmirësim të dukshëm dhe është kthyer në forcën e të gjithë familjes. Në vend që të jep ne forca asaj dhe kurajo, na jep ajo neve. Se ka qenë shumë optimiste gjatë gjithë kësaj periudhe, është treguar shumë e fortë, edhe nuk e dha veten asnjëherë. Të bindur që kjo që ndodhi ishte një jetë e dytë për të, familjarët kanë falenderuar mira shqiptar që kontribuan për shërimin e së bijës. Është një mrekulli e Zotit për Elenin. Është një mrekulli. Njëjtë si Eleni, qindra shqiptar përballen me mungesën e shërbimeve në spitalet publike. Të varfër e të pashpres, një pjesë e tyre nisin betejën e vështirë për të kërkuar shpëtim për jetën e familjarëve të tyre në spitalet jashtë Shqipërisë. Disa zhyte në borxhe në kredi e një pjesë tjetër ju drejtojnë rrjeteve sociale ku hapin thirrje për mbledhje fondesh. Shumica e pacientëve që kërkojnë shërim në spitalet jashtë vendit vuajnë nga diagnoza të rënda, siç janë leuqemia, skolioza, hemoragji cerebrale, tumore të ndryshme apo nevoja për transplante. Shqipëria ka pasur disa marrëveshje, kryesisht me Italinë dhe Turqinë, për dërgimin e pacientëve jashtë. Bëhet fjalë për të gjitha ato raste, të cilët vuajnë nga sëmundje të vështira, për të cilat shëndetësia shqiptare nuk ofron pajisje diagnostikuese, apo ka nevojë për mjekim të veçantë që nuk ofrohet në spitalet shqiptare. Pandemia duket se ka goditur rënd edhe këto shërbime që rrezikojnë jetë. Në janar të vitit 2021, Ministria Shqiptare e Shëndetësisë rifreskoi marrëveshjen dhe premtoi se do të dërgonin 100 pacientë çdo vit. Megjithatë, ky duket një premtim i largët për shqiptarët. Natyrisht që ka raste që në Shqipëri mund mos zgjidhen. Ministria e Shëndetësisë ka pasur marrëveshje të shkruar, të aprovuar me disa vende të ndryshme, me Turqinë, me Italinë e tjerë, po mund të jetë bllokuar për shkak të Covidit. Kosova dhe Maqedonia e Veriut kanë gjetur një zgjidhje për t'ju shpëtuar jetën qytetarëve. Çdo vit këto shtete shpërndajnë një fond prej 10 milionë eurosh për të dërguar pacientë në nevojë ekstreme për t'u trajtuar në spitale të specializuara private. Shqipëria është ende larg kësaj zgjidhjeje dhe i ka varur shpresa tek marrëveshjet dypalshe që duket nuk po funksionojnë siç duhet. Është kjo arsye që ekspertët mendojnë se qeveria shqiptare nuk e ka seriozisht këtë pjesë të kujdesit shëndetësor. Shëndetësia është një shërbim shumë i shtrenjtë për shqiptarët, dhe kjo vërtetohet nga të dhënat krahasuese të Eurostat. Në 2021, sipas të dhënave të këtij institucioni ndërkombëtar, në Shqipëri kujdesi për shëndetin ishte 34 herë më i shtrenjtë se mesatarja e 27 vendeve të Bashkimit Evropian. Kjo e bën kurimin shumë më të kushtueshëm se në pjesën ndërmuese të vendeve të BE-s. Vetë Ministria e Shëndetësisë ka hedhur një përpara në vitin 2014, kur miratoi 10 paketa shëndetësore 100% të rimbursueshme. Ligji për sigurimin e detyrueshëm të kujdesit shëndetësor parashikon blerjen e këtyre shërbimeve shëndetësore edhe nga spitalet private. Një praktikë kjo që ka nisur të funksionojë që nga viti 2015, por sërish shteti nuk ka qenë në gjendje të ofrojë mbështetje për të gjithë. Më të privuarit, edhe në këtë rast, mbeten ata që janë në pamundësi ekonomike. Në disa raste madje, është dashur ndërhyrje e palëve të treta për të kërkuar llogari institucioneve se përse pacientët kanë mbetur pa shërbimin që u takon me ligj. Ne jemi njohur në fakt në disa raste të cilat kanë qenë edhe vetë jeta dhe shëndeti i qytetarëve në rrezik si pasojë e mosveprimit nga ana e institucioneve shëndetësore. E trumbetuar si një sukses i madh në mbështetje ndaj pacientëve, paketat shëndetësore janë parë nga ekspertët si një skemë abuzive që dërgon miliona lekë në spitalet private, duke lënë në hije sistemin publik. Është një skemë për të drejtuar në ofrues të caktuar, pra me emër të caktuar, jo për te privatin në përgjithësi, por tek një i caktuar. Pra mund të kthehet ose mund të jetë kthyer në një skemë abuzimi. Por le të shohim më konkretisht paketat shëndetësore, të cilat rimbursohen 100% nga shteti. Si
Sipas të dhënave të fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, numri personave që kanë përfituar nga paketat shëndetësore ka ardhur në rritje, duke arritur kulmin me 12.555 persona të përfshirë në këtë skem për gjatë vitit 2021. Në krye të listës, qëndrojnë ata që kanë përfituar nga dializa. Dializa është një ndër paketat më të përfolura për shkak të monopolit të krijuar nga Spitali Amerikan, por edhe numri të lartë të pacientëve që përfshihen në këtë skem. VKM-ja e vitit 2017 përcakton se një seancë dialize kushton 12.106 lekë të reja. Referuar të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë për vitin 2021, janë realizuar 243.000 seanca dialize, me një kosto totale prej 2.6 miliard lekë. Në paketën e dializës, bën pjesë edhe kryerja e interventit të vendosjes së fistulës, me një kosto prej 10.937 lekë. Po ashtu, edhe kryerja e interventit për vendosjen e grafitit, me kosto prej 67.162 lekë. Shërbimi i dializës dhe i fistulave ofrohet edhe në spitalet publike, duke bërë që rastet e vështira të trajtohen në spitale shtetërore, duke lehtësuar punën e privatit. Një raport i detajuar i kontrollit të lartë të shtetit mbi kostot e paketave shëndetësore gjeti se për gjatë 2018-s, paketa shëndetësore i kushton buxhetit të shtetit 3.2 miliard lekë, në të cilat 64.8% shkuan për dializën, e cila rrëmbeu plot 1.8 miliard lekë. Në total, spitalet private kryen mbi 60% të gjithë paketave shëndetësore, për të cilat ata morën nga Fondi i Sigurimeve Shëndetësore rreth 2 miliard lekë. Spitalet publike, të cilat duhet ishin edhe përfituesit kryesor të kësaj skeme, performuan më dobët, duke realizuar 40% të ndërhyrjeve dhe u rimbursuan me një fond prej 1.2 miliard lekësh. Ajo çfarë ka dalë si problematike me këto kontrata, të cilat bëhen në partneritet me sistemin privat, është mënyra se si janë hartuar kontratat, të cilat më shumë favorizojnë privatin, pra favorizojnë koncesionarin sesa publikun. Çfarë do të thotë? Është vendosur një numër i caktuar analizash, të cilat ose seancash dializës për shembull që do të bëhen, por që nuk janë në përputhje me seancat reale të dializës që kryen. Çfarë do të thotë? Që shpeshherë shteti paguan për më shumë seanca se sa kryen, dhe kjo gjë ndodhet me paketat e tjera. Dializa ka qenë disa herë në qendër të kritikave për mënyrën se si ky shërbim u dha me koncesion. Një tjetër auditim i KLSH-s në vitin 2018 zbuloi se Ministria e Shëndetësisë vendosi të jepte me koncesion për llogari të kompanisë Dia Vita dializën në Shkodër, edhe pse kishte një repart funksional dhe në kapacitet të plot pune. Në netim për këtë çështje, përfundoi ish drejtori, i cili sipas KLSH-s nuk ka vënë dieni autoritetet e linjës se dializa në këtë spital funksiononte më së miri nga viti 2005 deri në vitin 2016. Si pasojë e këtij abuzimi, 9 aparatura të dializës, edhe pse ishin në gjendje të mirë pune, u lanë të degradohen. Skandali bëhet edhe më i madh, po të marrim në konsiderat faktin se ky repart jo vetëm ishte në punë, por aparaturat kishin garanci mirëmbajtje deri në mars 2017. Pra, edhe për një vit pasi u kyçën në magazin. Në fund të vitit 2015, Ministria e Shëndetësisë ja dha me koncesion shërbimin e dializës kompanisë Dia Vita. Koncesionari ushtri në 5 qytete: Vlorë, Shkodër, Lezhë, Elbasan dhe Korçë, dhe vlera e kontratës për llogaritë të jetë 8.6 miliard lekë. Që nga i vit, numri i pacientëve që marrin këtë shërbim në spitalin publik ka ardhur në rënje, duke i referuar në sistemin privat. Kjo skema e paketave shëndetësore shkon fillimisht në spital. Ai spitali thotë shiko se ne nuk kemi mundësi për ty dhe ti duhet shkosh pastaj tek privati. Dhe te privati thotë ke njëshin, dyshin apo treshin, s'po them emra. Pra një nga këto, ose do shkosh ke njëshin. Pra dhe e drejtojnë. Pra i jep hapësira për abuzim. Ndërkohë që mënyra si është konceptuar në fillim është që fondi sigurime ketë kontratë rimbursimi, siç kam informacitë, ketë dhe me ofruesit privat, dhe qytetari shqiptar shkon direkt ke ofruesi privat, merr shërbimin dhe kjo rimbursohet nga shteti. Në vitin 2009, në QSUT, pas një pune disa vjeçare, ekipi shqiptar arriti të kryente transplantin e parë të veshkës. Themelet për kryerjen e transplanteve të veshkave në Shqipëri u hodhën në vitin 2006, kohë kur nisi krijimi i infrastrukturës për realizimin e transplanteve në vendin tonë.
Fal një investimi mbi 1 milion euro, u ngrit salla me të gjitha parametrat, u specializuan stafet dhe u premtua se transplanti do të ishte një rutinë për QSOT-n me afërsisht 20 raste në vit. Ndërkohë në listë pritje ishin rreth 500 pacient. Paradoksalisht, sallës së transplanteve në QSOT, që ishte teknologji e fundit, ju vu kyçi. Aktualisht, transplanti veshkës ofrohet vetëm nga spitalet private. Sigurisht, i rimbursuar nga shteti. Mjeku i njohur, Mustafa Xhani, i cili ka drejtuar për vite të tëra shërbimin e urologjisë, ku edhe u vendos salla e transplanteve, ishte në krye të ekipit, të cilët u specializuan për transplantet. Ai ende nuk e ka të qartë se përse u ndërpren transplantet në QSOT. Pastaj ngeli filluan zërat që jo nuk e bën zërat si që kemi ne jemi keqdashës në herë, jo nuk e bën dot ekipi urologjisë, jo kështu e jo andej, me qëllim që u transferua edhe bëheshin në për spitalet private. Atëherë unë kërkova me insistim, zoja ministre ishe drejtoresh atëherë, kërkova një takim dhe i thash, deklarova që ekipi i urologjisë është plotësisht, i nefrologjisë urologjisë është plotësisht i aftë të kryej, të vazhdoj transplantin renal. E pash që nuk kishte dëshirë për të bërë. Sipas tij QSOT e ka të gjithë infrastrukturën dhe kapacitetet për të realizuar këtë ndërhyrje kaq delikate. Por e gjitha është çështje vullneti. Këtu lindin dyshime për interesat e privatëve. Pyetja vjen pse nuk kryet. Unë jam i bindur, pavarësisht se jam atje tani, jam i bindur që ato mjek që kemi qenë bashkë, janë të aftë të kryen transplantin renal. Po kështu edhe ekipi i nefrologjisë, po kështu edhe ekipi i imunologjisë. Paketa e transplantit të veshkave është një prej ndërhyrjeve më të kushtueshme që aktualisht realizohet vetëm në spitalet private. Kjo paketë është përllogaritur të ketë një kosto prej 1.2 milion lekë të reja, ose 10.000 euro për çdo ndërhyrje. Ndërkohë që flakja akute, që është një tjetër diagnozë, ka një kosto prej 500.000 lekësh të reja. Ministria e Shëndetësisë thotë se për gjatë vitit 2021 janë nënshtruar kësaj procedure 30 pacient me një kosto 36.7 milion lekë. Të gjitha këto para kanë shkuar në privat, pasi për arsye të paqarta, shteti nuk e ofron dot. Për transplantin renal, të paktën 10-12 një muaj duhet patjetër të bëhet në QSOT. Është në nderin e QSOT-s. Tjerët mund të bëhen në spitalet private, prandaj shteti ka bërë një favorizim goxha të madh që ka vendosur këtë paketë nga SKSH-ja. Ironikisht në vitin 2019, teksa inspektonte aparaturat e reja të hemodializës në QSOT, ministrja Ogerta Manasirliu riktheu sërish premtimin për transplantin e veshkës në QSOT, por deri më tani asgjë nuk është bërë. Ju e keni ndjekur kryeministrin kur bëri vizitën e fundit, kur tha që spitali Nën Tereza do t'jenë nga më të mirë në Ballkan. Ndërkohë, kur e bën Maqedonia transplantin rutinë në shtet, dhe kemi çuar disa të smur atje. Atëherë, pse mos e bëjmë neve? Jemi më pak të Zot? Jo. Gisel Leka, një mitur nga fshati Mokër në Pogradec, lindi me probleme të mëdha në dëgjim, gati shurdhëri. Mjekët rekomanduan vendosjen e implantit koklear sa më shpejt ishte mundur, në të kundërt, fëmia do të kishte probleme në të folur. Implanti koklear është një tjetër paketë shëndetësore premtuar se do të rimbursohet 100% nga shteti. Por për Giselin dhe familjarët e tij, kërkesa për vendosjen e implantit do të kalonte nëpërmjet betejave ligjore. Gjyshi të miturit rrëfen se sa të vështirë kanë pasur për të marrë këtë shërbim. Ne kemi konstatuar që në moshën 2 vjetë. E kemi çuar në Pogradec, nga Pogradeci në Tiranë, në spitalet e Nën Terezës. Dhe aty konstatuam që ai nuk dëgjonte. Dhe kështu pastaj duhet bërë transplant koklar. Na zgjati shumë për rreth 4 vite. Ka thoshin, por ku dim neve, nuk u del, nuk ka. Nuk e përfitonin tendrin ata që kishin, nuk e dim. Sipas tij, nëse nuk do të ishte për 2 organizata që asistuan për ta ndjekur këtë rast, nuk i dihet nëse do të ishte arritur një zgjidhje për problemin e fëmijës. Në gjyq ne kemi ndejur 4 vite.
Edhe është shumë 1 vit e gjysmë dosjet të ngelë të mbylla për shkak të vettingut në atë kohë. Implanti koklear është ndërhyrja më e shtrenjtë që rimbursohet nga shteti shqiptar. Me një kosto totale prej $29.000, ku përfshihet ndërhyrja dhe vendosja e implantit që rikthen dëgjimin. Kjo paketë nuk u bë aktive për një kohë të gjatë, duke privuar nga e drejta për shërbime rreth 20 pacientë në vit, kryesisht të mitur. Ajo çfarë ndodhte në atë kohë ishte që pavarësisht se implanti koklear u premtua që do të rimbursohej nga shteti, ishte një procedurë që nuk ofroi fare, as në privat, as në shtet. Identifikuam një rast të cilën e ndoqëm me rrugë gjyqësore. Pra ne plotësuam një dosje të plotë të një pacienti i cili kishte bërë të gjitha përpjekjet për të kryer implantin koklear në shtet, pasi kishte marrë të gjitha përgjigjet negative, dosja u plotësua sigurisht pa patur qëllim kryesor për të ndjekur rastet në rrugë gjyqësore, por ishte një formë për të ngritur një praktikë dhe ndoshta për të ngritur një gjendje alarmi edhe tek Ministria e Shëndetësisë që të ndërmerrte diçka konkrete për ta plotësuar këtë si nevojë. Komiteti Shqiptar i Helsinkit, duke e konsideruar cënim të rëndë dhe diskriminim shëndetësor, e dërgoi çështjen në gjykatë. Duke konstatuar diskriminimin për shkak të mohimit të përshtatjes së arsyeshme, për shkak se të miturit praktikisht nuk ishte ofruar implanti koklear. Kishin 3 institucione në ato kohë, të cilat ishin të përfshira në këtë mosveprim administrativ të quajtur nga ana e gjykatës, Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, e cila ishte përgjegjëse pikërisht për administrimin e të gjithë procesit të implantit koklear, Fondin e Kujdesit të Detyrueshëm Shëndetësor dhe kishim edhe pikërisht Qendrën Spitalore Universitare Nën Tereza. Por, betejë në drejtësi kërkonte kohë dhe Giselit i shtoi rreziku. Pak më shumë me vonesë. Do të bëshe në moshën 2 vjeç dhe ishte djali shumë normal, nëse do bëshe 2 vjeç. Ai u bën në moshën 7 vjet dhe ka shumë mungësira tash ai njeri. Giselit u bë mundur vendosja e implantit koklear vetëm pas betejës në gjykatë. Madje, vendimi parashikonte edhe një dëm shpërblim në shumën prej 60.000 eurosh për zvarritjet e shkaktuara. Pra një shumë që paguhet nga taksa paguesit shqiptar për shkak të abuzimeve nga zyrtarët e shëndetësisë. Sot Giseli është 9 vjeç dhe për shkak se implanti koklear ju krye shumë vonë, kur ai ishte thuajse 7 vjeç, ka shumë vështirësi. Vetëm pak kohë më parë, prindërit e tij kanë dëgjuar të shqiptoj fjalët ma dhe ba. Krejtëndryshe do të kishte qenë situata, po të ishte nënshtruar implantit kur ishte 2 vjeç. Kam qenë aq i dhëruar për këtë Gisel, që më dhimbte zemra kur e shifnje. Dhe tash u bë me gjithmet shumë mirë. Tash ka vënë implant, ka filluar të thot mama, baba, fjalët ato më të thjeshta vjen si një fëmijë 1 vit e gjysmë 2. Tash ka filluar. Aktualisht, prindërit e tij janë të detyruar të zhvendosen në Pogradec, ku kanë marrë një shtëpi me qira dhe çdo ditë e dërgojnë djalin në fizioterapi. Por jo të gjithë e kanë pasur këtë fat, pasi implanti koklear ka qenë një ndër paketat më problematike. Shërbimi në fjalë u realizua për herë të parë në 5 pacientë vegjël gjatë vitit 2020 në shërbimin otorinolaringologjisë, i njohur ndryshe si Spitali Francez në QSUT. Kjo ndërhyrje ka kriter moshën dhe vendoset në fëmijërinë e ershme. Një ndër objektivat shumë të rëndësishëm që kishim vënë vetes në shërbimin ORL për të kryer implantet e para kokleare. Në fillim të marsit të vitit 2022, Ministre e Shëndetësisë, Ogerta Manastirliu, njoftoi se këtë ndërhyrje të kushtueshme e kanë përfituar deri më tani 20 fëmijë. Problematike këtyre paketave është monitorimi i paketave. Çfarë do thotë? Nuk ka një sistem monitorimi nga ana e shtetit se si funksionojnë këto paketa. Dhe kjo gjë bën që shumë herë të ketë abuzim dhe të ketë më shumë para që jepën se sa shërbime që ofrohen. Përkundër investimeve që janë bërë në infrastrukturë, sidomos në godinat amortizuara në QSUT, siç është edhe urgjenca kirurgjikale apo ndërtimi i spitalit të sëmundjeve të brendshme, e cila është në ndërtim e sipër, shoqëria civile rendit një sër mungesash me të cilat përballet spitali publik. Është e rëndësishme të theksohet mungesa e PET-scan në shëndetësinë shqiptare. Të gjithë pacientët që janë në proces diagnostikimi me kancer, ose ata që janë diagnostikuar, e kanë të detyrueshme që të shkojnë në vendet e rajonit. Kostoja e një PET skaneri fillon minimalisht 1.000 euro, kosto të cilën pacienti duhet ambuloj me shpenzimet e tij. Theksojmë që mund të jetë i vetmi vend në rajon që nuk ofron një shërbim të tillë për pacientët me tumor. Pacientët shqiptar orientohen drejt Maqedonisë së Veriut, Turqisë dhe Italisë.
për shembull PET skaneri, një aparaturë shumë e nevojshme në rastin e diagnozave malinje. Aktualisht në Shqipëri ka ardhur vjet vetëm në një nga spitalet private, spitalet shtetërore nuk e ofrojnë. Kështu që detyrohen që të gjithë pacientët me një diagnozë malinje, të cilët orientohen nga mjekët, duhet shkojnë në Turqi, kryesisht në Turqi, në vendet e tjera për të kryer këtë si ekzaminim dhe një sër ekzaminimesh të tjera. Duhet i kushtohet vëmendje trombektomisë. Infrastruktura në spitalin publik është e gatshme, por nuk realizohet, duke bërë që të gjithë pacientët të orientohen drejt spitalit amerikan me një kosto rreth 15.000 euro për ndërhyrje. Por, investimet në godina janë vetëm një anë e medaljes që nuk vlen nëse nuk përmbushen kërkesat e tjera të domosdoshme. Sot sistemi shëndetësor shqiptar vuan për burime njerëzore. Nga mungesa e specializimeve, tek largimi i mjekëve jashtë, po sjellin pasoja mjaft të rënda për sistemin. Infrastruktura është përmirësuar goxha. Teknologjia është përmirësuar gjithçka, por nuk janë kryesore këto. Kryesore janë burimet njerëzore. Ju e dini tani që ka vite që nuk shkon njeri për të specializuar më jashtë shtetit ose shkojnë në mënyrë spontane, private. Duhet ketë që në Turqi, çdo shef shërbimi, çdo mjek shkon në Europë, në Angli, në Gjermani, në Francë për të bërë updatimin e tij. Se nuk mjafton vetëm libri, nuk mjafton vetëm interneti. Mjafton duhet si noti mësohet në tet, thot populli. Paketa e kardiologjisë është një tjetër paketë e rimbursueshme nga shteti. Ajo përfshin 4 ndërhyrje, që kanë një kosto nga 62.000 lekë më e lira e deri në 159.000 lekë, që është më e shtrenjta. Paketa e kardiologjisë është një ndër më të shtrenjtat dhe parashikon 3 lloje ndërhyrjesh jetë shpëtuese. Kostot e këtyre ndërhyrjeve janë përllogaritur nga $4.000 më e lira deri në $7.500 më e komplikuara. Kjo nënkupton që çdo pacient duhet ta përfitojë falas të ndërhyrje pavarësisht nëse e kryen në privat apo në shtet, mjafton të ndiqet sistemi referimit. Paketa e kardiologjisë dhe kardiokirurgjisë zën edhe gamën më të madhe të ndërhyrjeve të kryera në spitalet publike. Përgjatë vitit 2021, Ministria deklaron se këtë shërbim e kanë përfituar 8.600 pacientë me një kosto 1.1 miliard lekë, ose thënë ndryshe, rreth $11 milion. Referuar të dhënave në raportin e auditimit të KLSH-s në vitin 2018, nga paketa e kardiologjisë përfituan 5.923 persona. 5.639 prej këtyre rasteve, ose 96% e totalit, janë realizuar në sistemin publik. E njëjta situatë paraqitet edhe sa i përket ndërhyrjeve kardiokirurgjikale, ku nga 904 në total, në sistemin privat janë kryer vetëm 77 prej tyre, ose 9% e totalit. Në momentin që ka filloi, spitalet publike po ishin 8 orë në ditë, mund të punonte koronarografia dhe bënin aq koronarografi, po të bite infarkti mës orës 4, ishte çdo njeri do ishte detyruar të shkonte në spital privat. Sot që jemi duke fol, koronarografia punon 7 ditë 24 orë. Historia e Valekës nga Mokra është dëshmi se si paketa shëndetësore përdoren për të trafikuar pacient. Ndonë se është shtruar në spital me urgjencë, ajo nuk i është nënshtruar një ndërhyrje në zemër, pasi mjeku e rekomandoi në sistemin privat. Unë më mbash shefiro, ma shumë. Vajtat e mjekja u vizitova dhe më tha që do bosh iko. Bora dhe ikun, e më tha të je për operim se jemi voglim valvule. Zvoglim i bëra koronare të gjitha i bëra. Më tha të do bosh operim. U shtrova në Tiranë, u bëra në gjendje kome. 5 ditë nënta në reanimacion. Pastaj vajta më nxorën për aty shqish në spital. Edhe më thanë, ti do bësh operim. Kjo nuk do të rezultonte aq e thjeshtë, pasi mjeku i ka kërkuar para që të realizojë ndërhyrjen. I tha goca, tha, doktor, ne jemi të largët. Sa të kushton se sun vim 2-3 herë. A e tha, na tha që nuk dua në gjë, po një kafe. E po mirë, dakor, dilni. Po ju jeni të 400-at, na tha, në numër jeni të 400-at i do të bëj operim. U vjen mas 2 muaj radha. Keq bora, djale nuk kam. Një burë të sëmurë. Erdhën dhe ndorën të 3, ikën në Tiranë dhe njëri i thanë doktorit. Kështu i thanë që neve, ajo është goxha e rëndë,
të vim që ta bëjmë operim. Edhe ju ofruan një pagë të vogël. E sa jo, sa unë, sa me që qënë ka rëndë, ju pas ki pare, u kishtë të thonë, e një të spitali Amerikan, sa atje bëj 10.000 euro. Në pamundësi ekonomike, ajo ka refuzuar të bëjë ndërhyrjen, të cilën nuk e ka realizuar edhe sot e kësaj dite. Më mirë, do rroj sa të rroj dhe do vdes, nuk vetë të bëjmë operim. Me një bashkëshor që vuan prej vitesh nga distrofia muskulare, ajo rrëfen braktisjen nga sistemi shëndetësor dhe të gjithë të ardhurat i shpenzojnë për ilaçe. Ilaçet e mia nuk kanë të ngryr, janë vajta dirë, si që pata 100.000 lek, 70.000, 30 këtje, të tëra i pagohen po gratis. Ilaçe, se unë i marrë nga ilaçet e shtrenjta, sepse më thot doktorisha, unë të japë, thot, dhe kanë të tjera, thot, por nuk të bëjnë efekt, thot. Nuk kemi as që farë ndime, as për shteti, as për komune, as për një s'kemi ndime. Ai 30 vjetis, mu, po kush o i zoti merë, kush o i zoti nuk merë këto në këtë qevëri. Mënyra se si funksionon skema e paketave shëndetësore nuk e bën ato të drejtë. Mjekët që punojnë në spital publik duhet motivohen mirë në të gjitha drejtimet, në kushtet e punës, në ekipimin e pajisje teknologjike dhe nuk duhet të ketë trafik, pra të smurët ke spitali privat, ai nuk duhet ta ketë mendjen ke privati. Ai thotë marroj shpejt këtu se kam lënë në orën 4 një operacion ke privati, jo, nuk shkon kjo punë. Pacientët shqiptar u lanë vetëm edhe gjatë pandemisë së COVID-19. Megjithëse fondet në këtë drejtim nuk munguan, ato nuk u përdorën për qëllimin që u dhanë, duke bërë që shqiptarët t'i përballonin efektet e COVID me lekët e xhepit. Skema e recetës me rimbursim për COVID-19 rezultoi të ishte një skem fiktive mbështetje. Megjithëse qeveria shqiptare akordoi plot 9.8 milion euro, një studim i mbështetur nga Fondacioni Østminster për Demokraci ka gjetur se nga ky fond u disbursuan vetëm 242.000 euro, ose vetëm 2.5% e fondit total. Dramatike është edhe masa e mbështetjes së përfituar. Një pacient që kaloi COVID-19 në kushte shtëpie shpenzoi mesatarisht 813 euro. Vlera mesatare me të cilën u rimbursuan nga shteti ishte rreth 33 euro. Shqiptarët rezultuan ndër popujt më me shumë shpenzime nga xhepi gjatë pandemisë. Familjet shqiptare shënuan rritjen më të lartë të shpenzimeve për shëndeti në vitin 2020 me 28% në raport me vitin e mëparshëm. Ky nivel konsiderohet rekord në Europë, pasi është 2 herë më e lartë se sa shteti i dytë në listë, që është Serbia, me plus 12.9% e shpenzimeve për shëndetin. Nga ana tjetër, në zonën euro ky tregues ra me 5% për të njëjtën periudhë. Mesatarisht në Shtetet e Bashkimit Evropian, shpenzimet e njësive ekonomike ranë me 3.8% të ardhurave mesatare të qytetarëve. Në vitin 2020, shpenzimet totale mujore për shëndetin e 769.000 familjeve në vend ishin 334 milion euro, ose rreth 72 milion euro më shumë në krahasim me vitin e mëparshëm. Pacientët me HIV/AIDS ishin një tjetër kategori që u gjendën në udhkryq gjatë pandemisë. Spitali infektiv ku ata trajtoheshin u vënë në dispozicion vetëm të pacientëve të COVID, duke mos ofruar shërbime për këtë kategori. Të mos flasim pastaj për shërbimin e reanimacionit, kur pacient në stadiet të avancuara të AIDS-it do të duhej të asistoheshin nga mjek infeksionist të specializuar. Dhe kjo nuk ndodhi. Në shumicën e rasteve ose janë trajtuar në shtëpi nga familjarët, duke marrë infermier ose mjek po pa i treguar diagnozën e vërtet, ose janë drejtuar jashtë vendit në klinika të tjera të specializuara. Edhe në këtë rast, zgjidhja mbetën spitalet jashtë Shqipërisë. Pengesa që u përball pacienti ishte fakti që nuk mund të vinte në Tiranë për një trajtim më të specializuar, sepse aktualisht i thanë që nuk ka spital infektiv ku të shtrojmë dhe të trajtojmë për këtë diagnozë. Shoqatat e pacientëve sugjerojnë se autoritetet duhet të jenë të kujdesshme në hartimin e politikave, të cilat duhet të jenë gjithëpërfshirëse. Mund të penalizojmë një grup
pacientësh për t'i asistuar një grupi tjetër me një qasje të re. Pra në këtë kontekst duhen gjetur zgjidhje alternative që të ofrojnë shërbim gjithëpërfshirës për të gjitha grupet e pacientëve pavarësisht situatës. Tani do të merremi me një rast absurd, se si 2 skanerat të tenderuar nga Ministria e Shëndetësisë për të përballuar situatën COVID-19, njëri parashikuar për në QSUT, mbeten peng i një tenderi që ngre dyshime për fitues të paracaktuar. Pajisjet mjekësore ishin një tjetër zë i rëndësishëm në dispozicion të cilit u vun 7.7 milion euro gjatë pandemisë. Por pavarësisht emergjencës shëndetësore, sektori publik i shëndetësisë shpenzoi për periudhën janar-gusht 2021 vetëm 22.8% të planit vjetor për blerjen e pajisjeve mjekësore, ose 1.74 milion euro. Alokimi i fondeve për blerjen e pajisjeve mjekësore u pengua nga tenderët e parregullt dhe ankesat që shoqëruan procesin e tenderimit. Rast përfaqësues është blerja e një skaneri, i cili ishte programuar të realizohej që në vitin 2020, por procesi është stërzjatur nga ankesat e kompanive pjesëmarrëse në garë. Blerja e kësaj pajisje me vlerë 1.17 milion euro pa TVSH ju besua në gusht 2020 kompanisë Montal. Por 2 kompanitë e tjera në garë, Health and Light SHPK dhe BNT Electronics, u ankua në Komisionin e Prokurimit Publik në korrik të vitit 2020 për modifikimin e kritereve teknike nga Ministria e Shëndetësisë, pasi favorizonin kompaninë fituese Montal. Komisioni i Prokurimit vendosi të pranojë pjesërisht ankesat dhe në shtator të vitit 2020 gara u përsërit. Në të morën pjesë 8 kompani, por sërish u shpall fituese kompania Montal me vlerë 810.000 euro, që ishte 22% më e lartë se oferta e kompanisë tjetër garuese, Medfau, prej 650.000 euro. Kompanitë pjesëmarrëse në garë, Medfau dhe BNT Electronics, u ankuan sërish në Komisionin e Prokurimit Publik. Komisioni i Prokurimit Publik vendosi për së dyti anullimin e garës, duke i kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë të ofrojë garë të hapur dhe me kritere logjike. Kjo procedurë vonoi për gati 2 vite instalimin e skanerit, duke ndikuar kështu në mënyrë direkte në shërbim të cunguar ndaj pacientëve. Klodian Ceka, 29 vjeç, u përball në vitin 2020 me një sëmundje të rëndë gjaku. Papritur familja e tij modeste, u përball me një vorbull të madhe paqartësisht në sistemin shëndetësor dhe faturash të larta financiare. Dylberia e ëma e 29 vjeçarit, e cila i ka qëndruar pranë të birit, rrëfen se si mjekët e sistemit publik u dorëzuan me radhë, pamundur t'i vendosin një diagnozë përfundimtare. E mjekon një muj, është kuro, me analiza me kret, i bon analiza biopsi komplet, nuk mundën t'ja përcaktoshin se smonja është. Kalvari Klodianit nga një spital në një tjetër tregon se sa të pambrojtur janë nga sistemi shëndetësor pacientët që përballen me diagnoza të rënda. Më kërkin mu, si do t'ja bësh tani, a do t'a shish ke shteti, a do t'a lojsh këtu ke privati. Thashu, ju se nuk e shike shteti, thash, po, nuk po zgjoj ma siguri, si kurse me shite në shpin, edhe qekullat e shpis, du derma për këtë shumë. Se 29 vjeç djallë. Thot, torku, thot, tani, thot, e nana, më në shish firmë, thot, se si të më shish firmën, nuk ke për dalë ma pri hygjeje. Por fatura që ju desh të paguani në spitalin privat, i kushton përtej çdo parashikimi familjes së thjesht nga fshati Shëlli i Burrelit. Çdo qindar ke ardhur shkonte për sëmundjen e Klodianit. 2 çunat ishin në punë, kanë qenë këni gurure, vetë me burrin me pension, i mlidhshim paret, në bukë se di se si kom hangër. 21.000 euro, në dirt hygjes, i kom me fatura. Pas 8 muajsh trajtime, gjendja e Klodianit u përkeqësua sërish. Edhe spitali privat u dorëzua. Zgjidhja ishte në Turqi, por nuk duhet të dilte nga regjimi spitalor për shkak të gjendjes së rënduar. 8 muaj ka bë terapi ke hygjeja. Mas 8 muajsh, më thot doktoresha, thot ti nën rrugë tjetër nuk ka, ky ka nevojë për transplant gjaku. Thash, po sa lek dhe transplanti?
të paktën sa 50.000 euro. Si do bësh, më thot doktoresha, sa shumë, se ka përplasje më nuk e di. Shuma ishte e paimagjinueshme për familjen Ceka, ndaj kërkuan ndihmë nga shteti. Fillimisht janë paraqitur pranë bashkisë Burrel. Nga pushteti lokal i kanë sugjeruar që t'i shkruajnë institucioneve në qendër. Vetëm nëse ti do ta nxjerrësh nga hygeja, se na kemi prish kontratën. Edhe unë thash nga hygeja, unë s'mon e nxjerr si ishin letrat. Ju jeni ato që me qohët këtë smunje për ta kuruar. Kështu familjarët e Klodian Cekës janë drejtuar zemrës së shqiptarëve nëpërmjet një apeli në rrjetet sociale. Dhe ndihma ka qenë e shpejtë. Sot ai është shëndoshë mirë dhe ka rifilluar jetën normalisht. Vëllezërit, nipa, mesa, refugjatët, i rujtë zëti ku jonë. E di si kanë shpërthep? Kësi njëfë, kësi di, pri Francë, Amerikë, Belgjikë, Koks. Ke ishin e s'ishin të i proporet ke shpaja, personin tim. Dylberia është e sigurt se nëse nuk do të ishte për paratë që u mlodhen në mënyrë vullnetare, djali i saj mund të mos ishte gjallë. Mu shteti si bashki, 500.000 lekë të vjetra mi dhurëj agrën në molla. Unë nuk ja hunë. Ne të mundet të realizojmë brenda 2020-s transplantin e parë të palcës kuqe në Qesuto. Transplanti palcës së kuqe është një tjetër diagnozë e rëndë që Ministria e Shëndetësisë premtoi më 2019 se do të nisë të realizohet së shpejti. Por 2 vite më pas, ky premtim mund të konsiderohet i harruar. Limfoma malinje në sistemet shtetërore ka mangësi të theksuar, duke bërë që një pjesë e medikamenteve të vendosura në dispozicion nga Ministria që trajtojnë këtë sëmundje të mos i mbulojë të gjitha nevojat ose të jenë në sasi jo të mjaftueshme, duke bërë që pacientët të mos marrin trajtimin sipas sikleve të parashikuara në protokollet mjekësore. Mospasja e kapaciteteve për transplantin e palcës së kuqe bën që pacientët që kanë mundësi financiare të shkojnë në vendet e rajonit duke paguar faturat kripura. Por llogaritet se kostoja totale e sëmundjeve tumorale që paguan Ministria e Shëndetësisë është 24 milion euro në vit, nga të cilat 11 milion euro shkojnë për financimin e barnave të sëmundjeve të gjakut, por që nuk është vlerë e mjaftueshme për të përmbushur nevojat që ka vendi. Po përse shqiptarët ikin jashtë për të mjekuar? Ikin sepse kanë humbur besimin tek mjekësia shqiptare për fat keq. QSOT-ja me një disiplinë është institucioni më i sigurt. Ikin jashtë sepse ato lloj shërbimesh nuk i gjen në Shqipëri. Nuk gjen cilësinë e shërbimit për atë që kërkojnë. Ne kemi mjek të shkëlqyer në fusha të ndryshme. Por vetëm mjeku i shkëlqyer pa me duar nuk mund të bëjë dot gjë sepse shëndetësia është bërë e tillë komplekse ku ka nevojë për teknologjinë, ka nevojë për barna cilësore. Fëmijët me leuqemi janë një tjetër kategori e cila përballet prej vitesh me mungesa të vazhdueshme medikamentesh. Në QSOT qëndrojnë vetëm ata pacientë që nuk gjejnë mundësi trajtimi jashtë dhe detyrohen të presin pafundësisht. Drejtuesit e këtij shërbimi në QSOT i thanë Top Story se zgjidhja për të ikur jashtë është çështje personale dhe nuk lidhet me pamundësinë për t'i trajtuar pranë spitalit Nën Tereza. Duke pranuar limitet e rasteve të veçanta që mund të kenë nevojë për kujdes më të specializuar, ata këmbgulin se onkohematologjia është një repart i kompletuar. Megjithatë, ata pranojnë se her pas here ka mungesë të medikamenteve dhe aktualisht mungon lasparaginasa, një medikament kyç në trajtimin e sëmundjeve të gjakut. Në kushtet e mësipërme, mungesë të infrastrukturës dhe të barnave, ndodh shpesh që për pacientë të ndryshëm, mjekët e onkohematologjisë shfrytëzojnë njëjë dhe lidhjet personale me organizatat ose spitalet jashtë vendit, të cilat bëjnë të mundur trajtimin falas të fëmijëve. Në shërbimin onkohematologjisë, unë kam ndjekur që nga viti 2016, mungonin medikamentet, mungonin citostatikët në mënyrë kronike. Për shembull, ne kemi ndjekur në 2016 të mungesën e lasparaginasës. Dhe përgjigjet që vijnë nga Ministria e Shëndetësisë, nga institucionet shëndetësore, kanë të bëjnë me probleme me kryerjen e procedurave. Në 2020 dhe në 2021 ne kemi ndjekur pra problematikën dhe sërish kemi evidentuar mungesat të citostatikëve. Ngërçi ka ardhur për shkak të procedurave të ngurta, procedurave të përqendruara që zhvillohen nga Ministria dhe jo për shkak të mungesës së parave.
Ajo çfarë është më e dhimbshme është se nuk lidhen me buxhetin. Në asnjë rast nuk na është thënë nga Ministria apo nga QSUT-ja që kjo do të ishte ndoshta një justifikim që nuk kemi buxhet mjaftueshëm për të mbuluar nevojat e fëmijëve apo të të rriturve që kanë një patologji maligne. Duke qenë se jemi një treg i vogël, shpeshherë asnjë kompani nuk është e interesuar për të hyrë në garë. Por edhe në ato raste kur shfaqin interes, është shumë e vështirë për të deportuar në tregun e farmaceutikës. Ndaj ekspertët sugjerojnë ndërhyrje në ligjin e prokurimeve. Për ministri mund të jetë çështje procedurash, mund të jetë e pritshme 1 muaj, 2 muaj, edhe një vit sipas ministrisë të jetë e pritshme që të krijojë gjithë hapësirat ligjore për të sjellë medikamente, ndërkohë që për fëmijët janë etike. Ngaherë nuk është se të mungojnë fondet. Pra mund të vijë një fëmijë që mund të dojë një lloj medikamenti të veçantë që ti duhet ta tenderosh. Ai nuk ta ofron sepse s'ka interes asnjë kompani të sjellë ilaç vetëm për një fëmijë. Mungesat në këtë repart, kur rrezikohet seriozisht jeta e të miturve, kanë qenë të vazhdueshme. Komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi ka ndërhyrë 2 herë, duke konsideruar se këta fëmijë po diskriminohen, duke mos u dhënë shërbimet që u takojnë me ligj. Denisa Canameti, nga shoqëria civile, denoncon se këto janë medikamentet që janë dashur një pacient i fëmijë në QSUT për gjatë vitit 2020 dhe 2021 dhe që i ka blerë të gjitha në mënyrë private. Por citostatikët, përveç se janë shumë të shtrenjtë, janë medikamente vetëm për përdorim spitalor. Ndaj mungesa e tyre ka sjellë edhe lulëzimin e kontrabandës së këtyre medikamenteve. Sigurimi i medikamenteve pa pull do thotë që këto medikamente kanë hyrë në mënyrë jo legale në Shqipëri dhe po shiten në mënyrë jo legale. Citostatikët kanë shumë specifika dhe në qoftë se nuk vinë sipas parametrave që është thënë që këta medikamente të vinë, atëherë mund mos jenë dhe fare efektive këto medikamente që sigurohen nga jashtë, ndërkohë që kosti e tyre kalon në shifra shumë të mëdha. E njëjta situatë ndodhe edhe për sëmundjet e rralla të gjakut. Fertilizimi in vitro është një tjetër premtim i Ministrisë së Shëndetësisë për ta ofruar falas. Në 2013, fal një investimi prej $250.000, salla e fertilizimit in vitro u bë gati pranë maternitetit Koço Glozheni, ndërsa u trajnua jashtë edhe ekipi mjekëve. Por, paradoksalisht, ajo derë nuk u hap kurrë dhe fertilizimi in vitro nuk u bë asnjëherë pjesë e paketës së shërbimeve që ofrohet në sistemin publik. Komiteti Shqiptar i Helsinkit, pas një ankese të marrë, po bëhet gati të nisë një peticion në Komisionin e Shëndetësisë. Problematika kryesore konsistonte pikërisht në faktin që vetë ndërtesa ku ishte e pajisur edhe vetë rikonstruksioni i sallës përkatëse nuk ishte në përputhje me standardet europiane dhe ato ndërkombëtare që kërkonin realizimin e kësaj ndërhyrjeje, kishin të bënin pikërisht me mungesën e përcaktimit të planit se si do të rimbursojë fertilizimi in vitro. Dhe nga ana tjetër kishim edhe faktin që mungonte trajtimi akoma dhe më i specializuar me pajisje tërësore të specializuara për këtë qëllim. Edhe pse në 2 maternitetet e kryeqytetit janë kryer investime vazhdimisht, aktualisht është duke u kryer investimi për godinën e re në Spitalin Mbretëresha Geraldine. Sërish, infrastruktura për fertilizimin in vitro nuk kryhet. Mos ndoshta nuk kanë interes që ky shërbim të ofrohet në spitalet publike për qytetarët? Ekspertët analizojnë se shëndetësia në Shqipëri vijon të jetë ende shumë larg qytetarit dhe nevojave të tij, pavarësisht investimeve të reklamuara me forcë nga qeveria. Në terma përqindje shkandet e njëjtë, pavarësisht se në terma absolut ndryshon, sepse sigurisht që ndryshon GDP-ja, ndryshon niveli ekonomik e kështu me radhë, por në termat e përqindjes së GDP-s ka ngelur e njëjtë ke 2.8%, 2.9%. Ky nënfinancim i sistemit shëndetësor ka çuar edhe në një degradim të tij, sepse sa vjen dhe kujdesi shëndetësor bëhet më i shtrenjtë për shkak të teknologjive të reja, për shkak të banave të reja, për shkak të standardeve në institucionet shëndetësore. Por ekspertët, COVID-19 ishte rasti më flagrant që tregoi ndekun e madh që qëndron mes sistemit shëndetësor shqiptar dhe pacientëve të saj. Gjatë periudhës së pandemisë, u zhvilluan procedurat pafundme sekrete nga Ministria e Shëndetësisë për infrastrukturën spitalore apo blerjen e pajisjeve mjekësore dhe medikamenteve për përballimin e situatës. Si rezultat, kemi 15 raste tenderimesh me procedura sekrete për interesa themelore të shtetit. Vetëm në 2020, pra vetëm 4-5 muajt e parë nga prilli deri në nëntor, që nuk ishte kulmi i epidemisë të COVID-19-s,
Sipas disa të dhënave të publikuara, janë rreth 565 fluturime jashtë Shqipërisë, pra skemat e tyre. Te kjo periudhë që tham, llogaritet diku ke 6.7 milion euro vetëm fluturime, 5.3 milion euro shpenzime në për spitale se shkonte 1.200 euro nata, pra rreth 12 milion euro vetëm në periudhën prill-tetor të 2020-s. Mira pacientë shqiptar me COVID-19 zgjodhen të trajtohen në spitalet jashtë vendit, kryesisht në Turqi, pavarësisht kostos së lartë që varionte deri në 1.000 euro nata. Për llogaritet se shqiptarët shpenzuan së paku 92 milion euro gjatë vitit 2020 për shërbime spitalore dhe diagnostikuese të privati. Pavarësisht parave të injektuara në sistemi shëndetësor, të shumt janë faktorët që i bëjnë ato investime jo efikase, duke mos përmbushur kërkesat e pacientëve. Është keq financimi, është keq administrimi dhe mungesa e vullnetit politik. Bëhen reforma të pjesshme. Niset një reformë, lihet për gjys, asnjëherë nuk ka një koordinim të asaj çfarë ka ndodhur më përpara dhe ketë një vimësi të reformave që premtohen. Sa herë ndryshojnë ministrat, ndryshojnë dhe reformat fatkeqësisht. Në këtë situatë, ekspertët propozojnë edhe zgjidhje konkrete në mënyrë që shërbimi publik të jetë më konkurrues karshi privatit. Që sautë në këtë mënyrë nuk do të ishte varur nga fondet e qeverisë dhe do të zhdukte barrierat me sistemit publik dhe atij privat. Rruga e zgjidhjes saj në radhë parë është dhënia e autonomisë spitalore të spitalit publike, pra vetë menaxhimi i tyre dhe krijimi i tregut spitalor. Pra krijimi i tregut spitalor do të thotë që mos ketë dallim midis publik-privat. Në këtë mënyrë do të eliminohet ky lloj abuzimi i drejtimit të njerëzve apo i pacientëve në ofrues shërbime të ndryshme. Zgjidhje kur spitalet kthehen në spitalin ndërmarrje. Do të thotë që spitali nuk duhet të shkojë më si sot që kanë buxhet historik, pra që sot e ka i buxhet historik. Këto para i merr, i harxhon, po ngeli do t'i kërkoj qeverisë të shtoj ca lek tjera ose do t'i marrë diku nga i spital tjetër nëse ka tepër në gjë. Spitali provon, kthehet në një ndërmarrje e cila provon shëndet, tregton shëndetin për atë profesionin që ka. Me këto para pastaj ajo mund të menaxhojë më mirë. Në këtë dokumentar, Top Story u përpoqte drejt mbi mos funksionimin e paketave shëndetësore, të cilat qeveria shqiptare ka premtuar të rimbursojë 100%, si në sistemin publik, ashtu edhe në atë privat, por edhe politikat e dobta të Ministrisë së Shëndetësisë në trajtimin e qytetarëve shqiptar. Kjo është kthyer në një skem përfitimi për spitalet private, duke shndruar një biznes të pastër me jetën e shqiptarëve.